Surprizat në televizionin Ora nuk kanë mbaruar. Pas shumë emocioneve të larmishme, tashmë do të startojë edhe reality show ku çdo e re apo i ri do të ketë mundësinë të sfidojë dhe të gjejë veten. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Kam dëshirë të jem pjesë e formatit më të ri pranë televizionit tuaj. Si mund të aplikoj? Është mjaft e thjeshtë. Nëse je mbi 18 vjeç dhe ke ëndër televizionin, ky është shansi yt. Ky format unik në llojin e tij do të jetë një ndërthurje spektaklit me elementet e një loje televizive që do të bëjë bashk dy botë, bukurinë me inteligjencën. Nëse je një vajzë e re që adhuron ekranin apo një djalë që i pëlqejnë kuicet, je në vendin e dukur. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numrat e telefonit 069 20 84 512, si edhe 069 20 40 930, apo të paraqiten pranë ambienteve të radio televizionit Ora. Eja të rekësh famën dhe suksesin, ne të mirpresim.